Allahu i madhëruar thot, janë përgënjeshtruar të dërguar para teje, duruan gënjeshtra edhe o torturuan, derisa u erdhin dihma jon, prandaj s'ka kush i ndryshon fjalët, premtimet e Allahut, e ti je i njohur me disa nga ngjarjet e të dërguarve, edhe ti do të ndihmosh sikur se ata. Përmes urdhrit që të bënte durim në rrugën e thirrjes, siç thot Allahu, ti bëj durim në vendimin e Zotit tënd, se ti je në mbikëqyrjen tonë dhe kur të ngrihesh, madhëroje me falënderim Zotin tënd. Përmes përkujtimit që Allahu i bën Muhamedit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, se udhëzimi nuk është në dorën e tij, se ai nuk ka pse të mërzitet nëse e refuzojnë thirrjen e tij, pasi udhëzimi është në dorën e Allahut, ashtu siç thot në Kur'an. Nuk është detyrimi yt, Muhammed, udhëzimi i tyre në rrugë të drejtë. Allahu e shpije në rrugë të drejtë atë që do. 2. Lehtësimi në të kuptuarit dhe të mësuarit përmendës të Kur'anit. Zbritja graduale e Kur'anit, padyshim ishte lehtësim dhe mëshirë nga Allahu, si për Muhammedin, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, pasi ai nuk dinte shkrim dhe lexim, ashtu edhe për myslimanët e asaj kohe. Allahu në Kur'an thot, ata që ndjekin të dërguarin, Muhammedin, që nuk shkruan e as nuk lexon, ndërsa nga ana tjetër, ishte i ngarkuar me mësimin përmendës të Kur'anit. Ne do të lexojmë ty, e ti nuk do të harrosh Kur'anin. Muhammedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ishte shumë i kujdesshëm në këtë drejtim, sa që në çastet që Xhibrili, paqja qoftë mbi të, i lexonte ajetet e Kur'anit, Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, nxitonte ti mësonte përmendësh ato nga frika se mos harronte diçka. E kjo zgjati derisa Allahu zbriti këtë ajet. Ti, Muhammed, mos shqipto atë Kur'anin me gjuhën tënde për ta nxënë atë me të shpejtë, sepse ne e kemi për detyrë tubimin dhe leximin e tij. E kur ta lexojnë atë ty, ti përcille me të dëgjuar leximin e tij, dhe pastaj është detyrimi ynë që ta sqarojmë atë. Gjithashtu, edhe ummeti në të cilin ishte i dërguar pejgamberi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, nuk dinte shkrim dhe lexim. Allahu i madhëruar, duke na treguar për to, thot, ai, Allahu, është që ne të pashkolluarit, dërgoj pejgamber nga mesi i tyre, që t'ju lexoj ajetet e ti, ti pastroj ata, t'u amësoj librin dhe shëriatin, edhe pse më parë ata ishin në një humbje të dukshme. Prandaj, si kur Kurani të zbriste për një herë, në një tërësi, muslimanët do t'a kishin shumë të vështirë mësimin përmendës të ti, dhe gjithashtu, do t'a kishin të vështirë edhe të kuptuarit e domethënies së ajeteve dhe mendimin rreth tyre. Padyshim, zbritja graduale e Kur'anit ishte ndihmë shumë e madhe për muslimanët në ruajtjen e Kur'anit si në gjokset e tyre, ashtu edhe në të shkruar, pasi dihet se në ato kohë kishte mungesë të mjeteve për ta shkruar atë.